Znači izmet. Na, da ti pa digat kada kada, po umore unë jam su me mojt mikrofona. Më ta thonë drejten, Zvicër ku mujt me qëndrua e lau ma gjatë, t'jemi t'kjarë. E poshtë që ka përnohën Zvicër dhe që shfitohën Zvicër, po shifra me siguri për momentin që janë është dikon mund t'jatë përmit në shmjera. Po më lave, po në shkova më ti marë këto, se do t'me përnohën. Me qizme. Me qizme, ti përmendo që... Unë morën me të marë intervjist. Po ti ardhë, përmendo që të shku në kafeteri, për momentin i kam 23 krarë. Sa fitan, sa është e mirë me pasfi. Mund tjetë mesatarja dikon, po tham vjetore, ato ofër 30.000 euro. A para gjikimit jam të shumë ta, pse qysh, tek, pse përmonë lopë, ani, përshem, pse u veshto, pse kështo. Për shëndetje për krejt juve që keni me u knaqë të e shiku këtë vedja. Sot kemi vendos me ardhë në fshatin Kosin e me u taku me Aslan Maloku, njërin prej fermerve të këti fshatje. Para se me ardhë, mas parim ka kritiku për veshjen teme. Mas dytim ka epe dhe qizme me vesh, e për ma shumë ndjekë një intervjistën edhe me posë që është një punë një fermeri, sa është e fështirë, sa ka fitime, kënaqeni duke e pa vetjen. Përshëndetje. O, përshëndetje. Si e ndërune? A, jemi. Mirë, falëndetje juve. A, po lodhesh. Ka pak. Ka mirë dhe vla, se spava, pim prej atjet, prej shpijes, mori e rëdhëm. Në kishet lash atjet e lëft. Po, më lave, po në shkova më ti marë këto, se do të me ponuën. Me qizme. Me qizme, ti përmendo që i... Unë marë me të marë intervjist. Po, ti ardhë, përmendo që i të shku në kafeteri. Pse? Me patika. Ja, s'bën që kjo veshja eme në fshata. Jo, nuk bën. Pse? Do të më koni pregatitur. Hajde, bë, am i vesh. O, në qizmet? Na, po lëmë. Dati patikat, kada kada, po umore, unë jam su me mojtë mikrofona. A po? Po, po. Pse? Po, ka baj intervjista në kanë njerë kështo. Për qepa? Po, për qepa, se për detë asë njerë. Ja, po më tregën, që shkini krejt punën tonde? Po, më ta... Më ta thonë drejten, pa kjo biznis është jo ndashtë edhe që i preferun, po kjo biznis mund të me dashje. Po s'po mbinë. Nëse e donë këtë biznis, mund të arrishë qëllimin tanë, nëse nuk e donë, nuk mund të arrishë. Pse po thush? Po ka kapacitetin të cilën, për shembull, nëse e donë një kofsh, edhe e këqyrë aqë shumë, aqë do me thonë një përfitu si sojnë se e prodhem shumë. Soja e prodhem? Po mesatore për shembull 25-30 vita që më shdit. So? 25-30 vita. 30 litra që më shtë në ditë. Sa fiton i pejtën e? Nuk është ka njerë më nënësi sa fiton, më nënësi është me posë. A më nga të regon pa krejtë se që shka njësë, a ishim shku njerë nga që atje? O, bleran nda ki po akse, a përshë e tërë janë fshatë, edhe intervistu si me të kritiku për veshje, edhe me tjepë qizmeve që duf ma të gjota. Po, vëlla, kena dhe gjota, po për sezonën në tushme. Që tu. Hajde. Zot një Aslan, a mund është maspari me më tregu krejt qysh ka njës ideja për firmën e ljopve dhe krarve që t'i zotronë sot? Po, ka qenë viti 2009, kur othoja për Zvicër, me një viz 4 diqe, dhe ato kam po shumë krejt kashe. Dhe kam pos një lutje që nëse këthejna në Kosovë, të pak të në më vjetë zotit kemë dhe krarë. E ajo ka qenë, do më dhe nga Zvicër që ku marrët ide, edhe tash për momentin, jam këtu. Sa krerë krejti? Për momentin i kam 23 krerë. Sa fitan, sa është e mirë me pasë firë? Nga njerë nuk është me nënësi sa fitan, se sa është me pasë një pasuri tjilë. Se dhe më dhënë pasuria e kashve është e barabarë si kur e njerët. Nëse për shemëll e dënë njerën, e dënë edhe kashën, qëllimi jëtë është i sutheshëm. Mund është me nga të tregundë një shifër për shemëll gjatë vitit një fermer në Kosovë sa mundet me nëzirë? Po nëse ka krerë qumshtit, zakonisht në bi 5 copa, është një fitim i mirë. 5 copa nëse ka, mund tjetë mesatarja dikon, po tham vjetore, ato ofër 30.000 euro. 30.000 euro në vetë? Vetë, po. E ceke ma herë që ke qenë edhe në Zvicër, do me thonë e ke lonë Zvicërën edhe e këthy në vend? Jo që e kam lonë Zvicërën, po kam qëndru me vizë, a uktan edhe ato e kom posë që ka është kofshma, dhe mund dhe përfitimi, kam punu 18 muaj pa ndërprej, jam marrë këtu, kam bënë investim, kam marrë ushtallën veti, kam këta kërër,
kam pas edhe ma shumë, mi për rrethonat e cilat tash për momentin janë që vojza, djali edhe bashortja punojnë, jam i vetëm, kështu që me këtë kapacitet sa të muj vetë, pi moj. Po për ndryshe ma shumë nuk besoj që mund të rritna. Sa është e vështirë? Shumë është e vështirë. Peshen e këto temperaturat në ordat e cilat për me zetrojnë tash në vendin tonë, ne vetëm tash për momentin i kemi të lëshu në kafshet në fush, është në temperaturat e nërta, është e vështirë, se duhet ta mërbojsh edhe shtallën, edhe ti lëshesh për shemull, auktan, është e vështirë, po e dua, edhe për mu nuk është as pak e vështirë. E kur jo ku një vogël, a e marrë me firmë, do me thonë, a e një marrë me tjera sende, jo, prej katë ka ardhë ideja? Jo, kemi pas, do me thonë si familje, nga ishë një ndjeri baboj, edhe vlasnija kemi pas gjithmonë, po nuk i kemi pas ta, do me thonë kemi pas 5-6, po do me thonë, une kam pas që e është një fitim i bukur i mirë, edhe së shkoj për një për dikanë, kështu thjesht jam i kuadrur këtë biznes temin, edhe jam shumë i knoqër. Sa ju përket para gjykimeve? Sa flasin keq, ose sa është keq me pas krerë? Paragjykimet mund t'jenë edhe të njerëzit, për shembull. Po, për mendimin tim, paragjykimi është më i rrezikshëm se gjykimi. Sepse nëse gjykosh për një vepër, pa marrë parasysh, është domethënë po gjykosh për një vepër. A paragjykimet janë të shumta, pse qysh tek, pse po mol lopë ani, për shembull, pse u vesh këto, pse këto, janë paragjykimet shumë të rrezikshme, po nuk paragjykim. A je hosti me ksufti? Më ta thon drejtën komposti paragjykime se për shembull mua ma bën shumë të ne ktha bashkëtarët e mi pyetje edhe në përmendjume se unë pak jam edhe kështu në përmendjume baj telefonata, thonë profesioni jot u kon për shembull thjesht ndaj moderator, ndaj gazetar, kështu avutan, se ki talentin mirë, po sinqerisht po tham edhe kështu me vetë të plot, po tham këto se un jam i kënaqur për këtë biznes. Edhe nuk e paramendoj ose nuk e paraqjikoj askënd, po edhe nëse e kam paraqjikimin nga tjerët, as pak që mirë në me ata. Sa e don? Shumë. Mos më të tham nashti për shembull se sikur ta dush. Në janë tort familjes sa shumë për shembull, edhe kret, po është e barabartë. Sinqerisht po tham është e barabartë. Është e punë vështirëse në ora 4 mëngjesit, në ora 5 ja filloj punës, domon deri në orën 9 dark jam gjithmonë i kyçur në këtë biznes. Është pak e vështirë, po e du edhe kështu që nuk një lodhë asnjëherë. As nuk e di se çka është fjala jam lodhë. Sa ju përket fëmijëve se i cekë atë ndihmojnë apo ju? Falëndërimi shkon mas sporit të bashkëshortja, të cilën gjithmonë e kanë pas krahun mbështetje. Edhe fëmia, mirë po tash për shkak se rrethonat po ndryshojnë Kosovë për momentin. Vojza punon farmaciste, djali punon për shembull me një market, bashkëshortja jam punon në kuzhinë, kështu që tash ata kanë gjetë veten, ndoshta me një profesion pak më të lehtë, e un jam i kyçur ende këtu, edhe as pak nuk jam i zgjënjur. Se rin, a dhem se pyeta se rinia po përgjithësi kur shkon në përfshatra dhe bisedon me ta, thonë që o ço ban, po më thonë nuk po na japi nuse. Jo më mund për djalë po më losin atë sa nuset. Bili, bili, adhe kështu realisht me pas këtë mundësi, thash për shemëll, po që për shemëll sukur tyje, për shemëll këtë vojzë, pse mos me kërku për djallë? Pse nuk pranoj me orëfshate? Pse nuk pranoj me orëfshate, se sendi, por ma mi prune qizmet. Po, ma qizme fshate këtë ojtë. Sendi, nuk du të marë që shtu veshë. Pa, feks, do me thonë, pasë e kësoj, kur tinsh këtë biznes, vjen e veshër komplet. Kur dalë që të të vikove, vishër këtë në njërë si e qite. Se qërë përdu ka mu ku një vojzë për fshatë, se qërë mërë, a përshë që pas kanë, o, qika të re, a përshë që pas kanë edhe, qërë me thonë, bre, kërkesa edhe jo prej neve qikave, marë ndryshe, marë ma të veshme, ma... Po, në në thashe, do me thonë, nëse vjenë për të ki biznes, do të më kone kompletune me veshe taman. Nëse vjenë për shemë për me pi kofë dhe me dole në restorant, ka feq, atëra për në shmarë me këtë veshe që i ki. So, i përket punës, do me thonë, so është e lodhshme dhe a mundësh mja dalë vetë? E lodhshme o shumë, po nëse e dunë, nëse e dunë, asë njëherë nuk është e lodhshme. Por mua nuk është e lodhshme, sepse e du, se në ora 4 mëngjesit të shohësh për shembull, nuk është e lehtë. Po kur shkoj në shtall, domethënë në ora 5 filloj punën, ato nina se për shembull janë 23 shpirtra. Edhe kur i shën 23 shpirtra të marr frymë, edhe janë këtë mirësh nëse edhe domethënë janë të çunë ose të zhuar nga xhumi, sa këto edhe flajnë si njerëz. Kur është për shembull është pasuri edhe është shumë ide e mirë. Edhe një peshtoj këtu se unë kam njëri nga mjekët të cilët për shkakun preferojnë, sidomos preferojnë njerëzit që të cilët kanë pak probleme me shëndet. Paktën kanë një orë në ditë ta vizitojnë një shtall. E sa i përket Zvicrës që e përmenda atje ki po, që të kalon për shtypja atje që erdhe dhe e punën në Kosovë? Më ta thonë drejten, Zvicrë ku mujtë me qëndrua e lau ma gjatë, të jemi të kjartë, po une, do me thonë, e arrita qëllimin tim,
e poshtë që ka punua në Zvicër dhe që shfitua në Zvicër, edhe i rra e bona një investim, ta që e kam një biznes bukur të mirë, një investim bukur të madhë, edhe kështu që asë njerë nuk kam pjeshman. E so ka qenë kjo investim? Po shifra me siguri për momentin që janë është dikon mund tjetë përmi 100 mjera. Përmi 100 mjera. Edhe e dojnë ta shiknoqër? Po ato që ka jam dojnë i knoqër, jam se e kam biznisin, edhe sënët e cilat i përket një familje, kështu jam i kompletun, kështu që jam shumë i knoqër. Në një mesaj për fund krej? Për mesaj, për të rritë, për të rejat. Sidomos për të rritë dhe për të rejat, unë e kisha thonë, pa mërë parasysh se qëfar punë e banë, ta duash punën, ta respektojsh punën, ta respektojsh vetë vetën, por edhe fund familjen. Se nëse nuk e respektojnë punën, edhe vetë vetën s'mon të respektojsh asë familjen. Kështu që këto lidhen njëra pas tjetërës, respektojnë vetën, respektojnë punën, gjënë e vetën, edhe fundit familjen është më e shenjta. Falenderoj ty që ke pasë mundësi me ardhë për këtë vizitë. Une intervjistën e bëra me ty, jam shumë i kënaqër, kështu që mirë në dëgjosh dhe mirë pashëm gjithat mirët. Faleminderit, thashë që nuk jena me zgotë fort.